Sot jemi mbledhur këtu për ta inauguruar sheshin e ri, sheshin Zahir Bajaziti. Shesh ky i cili është simbol i zhvillimit të qytetit të Prishtinës, i cili synon një ditë të bëhet edhe një qytet i zakonshëm i qyteteve tjera evropiane. Kjo do të jetë hapësira ku jetrat e qytetarëve do të lulëzojnë. Do të jetë hapësira ku fëmijët mund të lozin, e pse jo edhe të rëzohen nga njerë, pasi që ajo është mënyra e vetme se si ata mund të rriten dhe të bëhen të fortë. Kjo është vetëm një dhuratë e vogël nga Partia Fort për votuesit e Prishtinës. Është pamundur për mua ta përshkruaj ndjenjen kur shoh kaq shumë fytyra të buzëqeshura dhe të lumtura. Për çfarë do punë të mundimshme dhe të lodhshme që ne kemi bërë, ky është kompenzimi më i këndshëm që ne mund ta kemi. Kuptohet, pjesë integrale e këtij sheshi janë edhe ujrat me hedhje vertikale apo fontanat, si që quan populli, të cilat përveç freskis që e sjellin në qytet, janë edhe pjesë tepër e rëndësishme e politikave tona të zhvillimit urbanistik. Pasi që kemi vendosur që mu për këto fontana të krijojmë edhe drejtoritë e posaçme. Ky është vetëm një kontribut modest prej 4.4 milion eurosh nga vetë qytetarët dhe për qytetarët. Andaj, ju jeni ata cilve ne duhet ju falenderojmë.